Apostulli I ditës. Sepse dikur ishit errësirë, por tani jeni dritë në Zotin, ecni pra si bijë të dritës. Sepse fryti I frymës konsiston në gjithçka që është mirësi, drejtësi dhe vërtetë, duke provuar çfarë është e pranueshme për Perëndin. Dhe mos merrni pjesë në punët e pafruçme të errësirës, por më tepër ti qortoni, sepse ato që bëjnë ata në fshehtësi është turp dhe të thuhen. Kurse të gjitha gjërat kur dalin në dritë, bëhen të dukshme. Sepse çdo gjë që shfaqet është dritë. Prandaj shkrimi thot: Zgjoti që fle dhe ringjallu prej së vdekurs dhe Krishti do shndërris mbi ty. Kujdesuni pra të ecni me kujdes dhe jo si të marrët, por si të mençurit, duke shfrytzuar kohën sepse ditët janë të mbrapshta. Prandaj mos u bëni të pakujdesshëm, por kuptoni cili është vullneti I Zotit dhe mos u deni me verë në cilën ka shturje, por mbushuni me frymë, duke I folur njëri tjetrit me psalme, himne dhe këngë frymore, duke kënduar dhe duke lavdëruar Zotin me zemrën tuaj. Komenti I apostullit. Të nderuar dëgjues të radios Ngjallja dhe miqtë e Ungjillit, sot lexojmë nga letra e apostullit Paul drejtuar Efesianëve, kapitulli 5, vargu 8 deri në vargun 19. Sepse dikur ishin errësirë, por tani jeni dritë në Zotin, ecni pra si bijë të dritës. Pra apostulli Pauli ju kujton Efesianëve se ju dikur ishin në errësirë dhe këtu flet në errësirën e padijes, në errësirën e mëkatit, por tani jeni dritë në Zotin, sepse ata u ndriçuan nga fjala e Perëndis. Zoti është dritë që ndriçon çdo njeri që vjen në këtë botë, ai është drita mendore, dhe ungjilli është kjo dritë kur një person e pranon ungjillin, pra mësimin e Zotit dhe doktrinën e Zotit, ai bashkohet me Zotin, në këtë moment, A I merë dritë nga drita e Zotit dhe kështu a I bëhet një birë I dritës. Dhe këtu flasim I dritës ungjillore, I dritës morale. Sepse fryti I frymës konsiston në gjithçka që është mirësi, drejtësi dhe vërtet. Pra, duke bashkuar me Zotin besimtari, merë shpirtin e shenjtë dhe shpirti I shenjtë konsiston në fruta. Pra, kush janë? Mirësi, drejtësi dhe e vërteta. Ti jesh besimtari krishter, do të thotë, ti jesh I ngjashëm me Zotin. Pra, ashtu si Zoti është mirësi dhe besimtari është mirësi. Por, përveç se është mirësi dhe përdëllim, Zoti është dhe drejtësi. Kështu edhe besimtari duhet të jetë I drejtë si Zoti, pra, duhet të zbatoj porositë e Zotit dhe duhet I mësoj ato me fjalë dhe me vepra dhe I vërtetë. Pra, I krishteri është si Krishti I vërtetë në çdo situatë. Dhe kështu ai e dëshmon të vërtetën ungjillore pa devijuar as majtas, as djathas. Vargu 10 thot, duke provuar çfarë është e pranueshme për Perëndin. Pra, I krishteri përveç se është dritë në Zotin dhe ka frytet e shpirtit shenjt, mirësi, drejtësi dhe të vërtetë, dhe kjo e bën të ngjashëm me Krishtin, ai duhet të ketë dhe urtësinë e Krishtit. Pra, frymën e dallimit, duke provuar pra çfarë është e pranueshme për Perëndin. Që do të thotë, se I krishteri përballë çdo mendimi, fjalë dhe vepre, duhet të qëndrojë duke u lutur Perëndis dhe të përzjell atë çfarë I pëlqen Perëndis. Dhe duhet bëj një pyetje, në këto rrethana që jam unë, si do të vepronte Krishti? Dhe për ta gjetur këtë duhet lexosh shkrimin e shenjtë. Pra, në shkrimin e shenjtë kemi shumë histori dhe ngjarje dhe fjalë ku Krishti na ka treguar në çdo aspekt të jetës se si ne duhet veprojmë, sipas fjalëve dhe shembullit atij. Dhe ashtu dhe ne duhet bëjmë që gjithçka të bëhet e pranueshme për Perëndin dhe për lavdinë e Perëndis. Dhe vargu 11 thotë: "Dhe mos merrni pjesë në punët e pafruçme të errësirës, por më tepër të qortoni." Apostulli Pavli thotë Efesianëve që ata jo vetëm nuk do të marrin pjesë në punët e pafruçme të errësirës, dhe këtu e ka fjalën për veprimet e paganëve që bëheshin në tempujt pagan ose veprime mëkatare që bëhen në errësirën edhe të padijes, por dhe në errësirën fizike, por I krishterit duhet jetë aktiv, pra ai duhet t'i qortoj veprat e errësirës, ai nuk mund të jetë indiferent. Ai duhet jetë gjithmonë I gatshëm t'i demaskojë, qortoj dhe të ngrihet kundër ligësisë në çdo formë. Të flasësh hapur me forcë kundër padresisë do thotë të urresh mëkatin, ashtu si dhe vetë Krishti e urrente mëkatin, siç na mëson dhe apostulli Pavli në letrën drejtuar Hebrejve për Krishtin. E ke dashur drejtsinë dhe e ke urryer paullsinë, prandaj Perëndia, Perëndia yt, vajosi me vaj gëzimi për mbi shokët e tu.
Por, pa tjetër që në qofë se ne bëjmë këto veprime, si shtot apostull Pavli dhe si shbëri Krishti, bota do na urej, do na ri kundra, por, kjo do na bashkoj me Krishtin dhe do na bëjt të njashëm e të. Vetë Zoti Krisht tha në ungjillin si pas Joanit. Bota nuk mund t'ju urej juve, por më urej mua sepse unë dëshmoj për të se veprat e saj janë të mbrapshta. Por, e gjithë kjo urejtje, që ngrihet kundër Krishtit dhe kundër atyre që si Krishti demaskojnë veprat e errësirës, është shpëtim për vetë krishterët. Dhe në ungjillin sipas Lukait kemi: ju jeni ata që qëndruat me mua në sprovat e mia, dhe unë ju caktoj mbretërinë ashtu siç ma ka caktuar mua Ati im. Vazhdojmë dhe lexojmë në vargjet më poshtë, në vargun 12 na thuhet: sepse ato që bëjnë ata në fshehtësi është turp dhe të thuan. Tu apostu Pavli po përmënd veprat e paganve, vepra mëkatare, që shkonin deri në perversion. Paganizmi i kishte justifikuar pasionet e njerëzve, madje i kishte hynizuar dhe ju kishte bërë tempull çdo pasioni. Dhe kjo bënde që njerëzit të kishin një ndërgjegje të fjetur, pra ata të vazhdonin të justifikonin mëkatin e tyre, duke menduar se kështu bashkojnë me Perëndin. Të gjithë perëndit pagane ishin perëndit të cilët kishin pasione dhe veprime njerëzore, me xherozi, me cmir, me armisi, me kurvëri, me perversion. Dhe kjo bënte që njerëzit mendonin se kështu ishin perëndit, kështu duhet ishin edhe ata. Por, të gjitha këto ishin vepra të turshme që e degradonin natyrën njerëzore, ishin vepra të frymëzuar nga demonët. Dhe që në imendje të arsyeshme dhe njëri të logjikshëm dhe të moralshëm, të janë edhe turp të thuhen. Në vargun 13 thuhet: kurse të gjitha gjërat kur dalin në dritë bëhen të dukshme, sepse çdo gjë që shfaqet është të dritë. Apostull Pavli tani po flet për dritën mendore që solli Zoti Krisht, për dritën e ungjillit, për dritën e moralit. Pra, edhe të krishterët e Efesit, para se ishin bërë të krishterë dhe ata bënin vepra të tilla, sepse i përgjigjin sipas besimit tyre pagan, por kur ata morën dritën mendore, dritën e ungjillit, atëre kuptuan se ishin në errësirë ose bënin vepra të errësirës dhe kështu u ndriçuan dhe dalluan të mirën nga keqja, të moralshmen nga të pamoralshmen, të natyrshmen nga perversioni. Vargu 14 thot: prandaj shkrimi thot: zgjohu ti që fle dhe ringjallu për së vdekur dhe Krishti do të shënis me ty. Apostull Pavli është duke na thënë se mëkati është një gjumë letargjik. Pra kombet para se të vinte ungjilli i Krishtit ishin në këtë gjumë vdekje. Pra njeriu kur mëkaton e ka ndërgjegjen e fjetur se ai mund të jetojë fizikisht, por shpirtërisht është në gjumë ose është i vdekur. Dhe ringjalli prej së vdekurish dhe Krishti do të shndrisë mbi ty. Pra apostull Pavli tashmë na thotë se paganët duhet të shlirohen nga ky gjumë i vdekjes dhe të ringjallen me Krishtin dhe të ndriçohen nga drita e Krishtit, dhe kjo është drita e ungjillit. Vargu 15 thot: kujdesuni pra që të esni me kujdes dhe jo si të marrët, por si të mençurit. Apostull Pavli tashmë është duke i thënë Efesianëve të bëjnë kujdes dhe të ecin jo si të marrët. Kush janë të marrët? Pra, të marrët janë ata që nuk kanë arsye, ecin gjithmonë në rrugë të gabuara, në gremina dhe shkatrojnë veten e tyre. Kështu esin edhe kombet, në rrugë pa krye, në rrugë të shtrëmta, të cilët i udhëheqin demonët dhe pasionet e tyre. Por ata që u bënë krishterë, ata fituan urtësin dhe mençurinë e Krishtit, dritën e Krishtit, pra atë dritën mendore, dhe ata u bën të zgjuar, u bën të urtë, u bën të mençur dhe bëjnë atë çfarë është e rëndësishme dhe e dobishme për jetën e tyre. Vargu 16 thot: duke shfrytzuar kohën sepse ditët janë të mbrapshta. Apostull Pavli jo vetëm thot kujdesuni pra të esni si të mençur dhe jo si të marrë, pra të esni në virtut dhe jo në mëkat, thot shfrytzoni dhe kohën. Koha është një dhuratë që e ka dhënë Perëndia brenda kësaj dimensioni, të dimensionit të tokës ku ne jemi, dhe është një mundësi që i është dhënë njeriu që ai të ndryshojë. Pra, jo vetëm të rritet fizikisht, por me të gjitha ai të ndryshojë nga i vdekur shpirtërisht në mëkat, të ngjallet në jetë shpirtërore, në Zotin dhe
bëhet I virtutshëm. Pra, nga një mëkatar të bëhet I shenjtë. Dhe të përmbush qëllimin pse është krijuar. Çdo njeri është krijuar sipas ikonës Perëndisë, por me potencialin që të bëhet I ngjashëm. Dhe çdo njeri, sipas diturisë Perëndisë, ka një kohë të përcaktuar që brenda kësaj kohe ai duhet të përmbushë qëllimin pra të bëhet I ngjashëm me Zotin, të bëhet një shenjtor. Dhe koha ka një fund. Vdekja është momenti kur përfundon koha dhe ne nuk kemi mundësi të bëjmë asgjë për veten tonë. Prandaj duhet ta shfrytëzojmë kohën. Sepse ditët janë të mbrapshta, thot apostull Pavli, që do të thot, ditët e asaj kohë janë të mbrapshta, por dhe në çdo ditë të jetës sonë, sepse krishterët atë kohë kishin një përndikje shumë të madhe nga armiqt e Krishtit, por në çdo kohë ka pasur armiq të Krishtit që janë armiqt e krishterëve, dhe jo vetëm armiq fizik, por armiqt më të mëdhenj janë armiqt e moralit, pra është fryma e botës mëkatare, njerëzit mëkatar, por është dhe natyra jonë e rënë, të cilët kërkojnë na I shpenzojnë kohën në gjëra të kota dhe të pavlera ose dhe në mëkate. Prandaj, duhet me forcë dhe me këmbgulje të shfrytëzojmë kohën. Dhe, le të rregojmë tu një histori për ta ilustruar këtë, një shenjtor po qëndronte në pragun e një shtëpie dhe aty ishin mbledhur shumë njerëz sepse I Zoti I asaj shtëpie ishte duke dhënë shpirt. Dhe shenjtori shikon një tufë kalorësish të zi që u futën rëmbimthi në dhomën ku ishte ky zotëri që po jepte shpirt. Dhe u fut brenda dhaj në dhomë nga interesi për të parë se çfarë po ndodhte. Dhe shikonte që ky zotëria që po jepte shpirt I friksuar I thoshte demonëve, "Më jepni dhe pak kohë, më jepni dhe pak kohë." Dhe ata I thanë, "Tani që ty të përfundoj koha, të perëndoj dielli, tani u kujtove, nuk ka më kohë për ty." Dhe Shenjtori pa që ata e morën shpirtin e këtij njeriu me dhunë dhe e çuan në ferr. Prandaj, shfrytëzoni kohën, thot apostulli Pavli, se ditët janë të mbrapshta. Dhe në vargun 17 thot: "Prandaj mos u bëni të pakujdesshëm, por kuptoni cili është vullneti I Zotit." Shumë e rëndësishme kjo, sepse neve duhet të mos bëhemi të pakujdesshëm, pra, do shfrytëzojmë kohën, pavarësisht se edhe ditët I kemi të mbrapshta, por mbi të gjitha ne duhet bëjmë vullnetin e Zotit brenda kohës. Dhe që të bësh vullnetin e Zotit brenda kohës, duhet ta dish të vullnet. Dhe që ta dish vullnetin e Zotit, duhet ti kërkosh Zotit të të zbulojë vullnetin. Dhe si zbulohet vullneti Perëndisë? E para zbulohet me lutje dhe me leximin e shkrimit të shenjtë. Sa që ne lexojmë shkrimin e shenjtë, aty në shkrimin e shenjtë ne kemi vullnetin e Zotit. Kjo është shumë e rëndësishme sepse jo më kot kisha ka vendosur që çdo ditë ne të lexojmë një pjesë nga shkrimi I shenjtë, si nga veprat ose letrat e apostujve, por edhe nga ungjilli. Sepse atë që lexojmë, ne edhe duhet ta praktikojmë. Vetë Zoti do rregulloj që në jetën tonë atë që lexojmë, do na I vëjë përpara që të mund ta praktikojmë dhe kështu ne vëdim dhe bëjmë vullnetin e Zotit. Dhe vargu 18 thotë, "Dhe mos u deni me verë, në cilën ka shturje, por mbushuni me frymën e shenjtë." Paganët në atë kohë mendonin se vera ishte një mënyrë për të lidhur me Perëndinë. Pra, duke kaluar në atë dejen e verës, ata jepeshin në shturje, sepse kështu mendonin se jetonin Perëndinë, në shturje, në argëtim. Edhe në tempuj pagan, kështu bëhesh, ata deheshin dhe kalonin në atë gjendjen ekstaze dhe nuk dinin se ç'bënin. Prandaj dhe tempuj pagan ishin qendra prostitucioni, prostitucionin të shenjtë në fojnëza, dhe aty brenda kishte prostituta ku paganët shkonin dhe kryenin çdo lloj orgjie. Apostull Pavli thot, mos u deni me verë. Apostull Pavli nuk është kundër verës, sepse vetë ai ka thënë nxënësit e tij, Timotheut, pi pak verë, por problemi është me verën e shturjes, ose me verën që mendonin paganët se I lidh me Perëndinë. Por mbushuni me frymën e shenjtë. Shpirti I shenjtë I jepet besimtarit kur ai beson në Krishtin edhe kur ai pagëzohet në Krishtin. Për shembull, në librin e veprave të apostujve, na thuhet. Sepse Joani pagëzoi me ujë, po ju do të pagëzoni me frymën e shenjtë mbas jo shumë ditësh. Dhe Shpirti I shenjtë erdhi me fuqi mbi apostujt dhe përsëri në veprat e apostujve na thuhet. Kështu të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhra të tjera, ashtu si fryma e shenjtë u ajepte të shpreshin. Dhe dita e Pentekostit mbi apostujt, që është dita e zbritjes së Shpirtit të Shenjtë mbi ata dhe formimi I kishës,
përsëritet çdo herë që ne pagëzohemi. Sa herë që ne pagëzohemi në kishën tonë ortodokse, dhe pagëzimi është shërbese pastrimit, ndriçimit dhe shëntrimit, atëherë marrin edhe një mister tjetër që është misteri I mirosjes. Në misterin e mirosjes vjen Shpirti I Shenjt ashtu siç erdhi mbi apostujt dhe na mbush me hiret e tij, me dhuratat e tij. Prandaj edhe prifti merr mirën e shenjtë një vaj aromatik me shumë aroma për treguar dhuratat dhe hiret e shumta të Shpirtit Shenjt duke thënë vul e Shpirtit Shenjt. Amin. Dhe në fund në vargu 19 na thuhet, duke I folur njëri tjetrit me psalme, him dhe këngë frymore, duke kënduar dhe duke lavdëruar Zotin në zemrat tuaja. Apostulli Pavli na thot që të krishterët jo vetëm duhet të flasin njëri tjetrit, por edhe duhet ta bëjnë këtë në mënyrë të bukur, në mënyrë të gëzuar me psalme, himne dhe këngë frymore. Kjo është arsyeja që në kishën tonë ortodokse lutjet ne I themi me këngë, himnen me këngë dhe gjithë ajo shërbes është një doksologji që bashkohet me ëngjëjt të cilët janë qenie këngëtare dhe ashtu siç e kanë parë dhe shenjtorët, profetët, ata lavdërojnë Perëndin me arpa dhe me kitare qellore dhe me doksologji të papushuar duke thënë shenjt, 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 Zoti Savoth, qielli dhe toka janë plot me lavdin tënde, Hozana më të larta, I bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Edhe njeriu Në Krishtin bëj një qenie këngëtare dhe të jesh një qenie këngëtare do thotë jesh e gëzuar, e përmbushur në frymë. Dhe ashtu si një njeri për shembull shkon në një dasëm dhe ai në fillim është pak I drobitur, pak I heshtur, por kur ai fillon pastaj dhe dëgjon këngë, muzikë, dhe ai bëhet pjesë e këtij gëzimi dhe është e pamundur që të jesh në një dasëm dhe ti mos të këndosh e të kërcesh. E njëta gjë është, edhe kur ne vim në kishë, ne hyjmë në mbretërinë e Zotit, në dasmën e Krishtit dhëndrit me nusen, dhe kështu edhe ne bëhemi pjesë e këtij gëzimi dhe kjo shprehet me psalme, himne dhe këngë frymore. Dhe, siç thamë, të kënduarit e shprehje e gëzimit frymor, dhe apostulli Pavli përsëri na thotë gëzoni gjithmonë në Zotin, dhe të gjithë kjo përbën atë që thashtë në fillim adhurimin, dhe lavdin e Perëndis. Dhe apostulli Pavli në letrën drejtuar Romakëve thot: Gëzoni o njerëz me popullin e tij, dhe përsëri, lavdëroni Zotin të gjithë njerëzit dhe të lavdërojnë të gjithë popujt. Dhe po lexojmë edhe në librin e fundit të Biblës në zbulesën, në kapitullin 5 vargu 9-10 na thuhet: Dhe këndoni një këngë të re duke thënë: Ti je I denjë të marrësh librin dhe të hapësh vulat e tij, sepse ti u therre dhe me gjakun tënd na bleve tek Perëndia nga çdo fis, gjuhë, popull e komb, dhe na bëre mbretër dhe priftëri për Perëndin ton dhe do të mbretërojmë mbi dhe. Dëgjuat komentin e letrës apostullit